Zotëri, më pëlqeu shumë ajo që thatë në fjalimin tuaj që vëllezri dervishi janë për në UNESCO. Vazhdoni ti qëndroni këtë mendim apo jo? Dëgjoj, ju të qëndroj. Kjo është një thesar, është një pasuri tepër kombëtare. Kur e them këtë, pasi që më prezantuan që jam antar i vetëm shqiptar, folklorist të Kongresit të Botës, që më 20 mars e gëzova këtë titull, myriat të Arabisë Saudite në Haxhilëk. Edhe këpash se qëfar thesari kemë edhe që ka ka botë, edhe pse kam pa për para. Por kënga kurqatë, trio kurqatë, zyrat kurqatë, këntar kurqatë, janë dishka unikat në botë. Oshtë një kulturë që nuk gëshetohet fare me kultura tjera, por është a priori ma mase kultura tjera. Oshtë një zyri pa krasushë me zyrat tjera. Andaj është gjyna që këta mështë e jenë në UNESCO. E kam fjallën për vlazit dërvishi, për përgjësi, për repertuari, për opusin e këngëve kërçare. A mund bëhet një lëvizje që kjo që thonë ju të bëhet akoma më e madhe, ose... Kjo lëvizje bëhet vetëm atëherë kur neve në odheqin ata të cilët e kuptojnë kulturën shqiptare, të cilët e njofin kulturën shqiptare. Jo rasisht e bona një krasim me të dhe të nishën demonstratët e mëdhaja gjithë kombëtare, kur plaku i cili ishte me neve bashkëpunëtori i ngushtë në demonstrata, nuk e kuptonte çka është kushtetuta apo ditështarë republika, kushtu të dënjohë. E njëjta gjë është që ata që punojnë institucionet e larta shtetërore, nuk ta kuptojnë neve se nuk e dinë çka është UNESCO. Shumica mendojnë që UNESCO është një emër personifikim, nuk e dinë që është një organizatë që mbron thesarin e kulturave të botës. E kuptoj. Tani për ta zbutur pak si kaluat sonta, u kënaqet? Jo, u kënaqa, po sot kam kaluar natën më të mrekullueshme dhe falenderoj shumë profesorishën, mezzosopranën e madhe kombëtare, Besiana Mehmetin që më ka ftuar. Ju them sinqerisht që jam kënaq. Na vjen mirë për këtë. Faleminderit shumë. Faleminderit për ju edhe juve ju përshëndes edhe televizionin. Faleminderit shumë.